Këtë të mërkur, personat me aftësi të kufizuar kanë zhvilluar një protest para bashkisë Pogradec. Ata kërkojnë të drejtën për të përfituar pagesën shtesë që u takon. Një pjesë prej tyre, të cilët i përkasin grupit të parë, ju njëjtë e drejta e përfitimit edhe për kujdestarinë. Kuvendi i Shqipërisë, por edhe gjykata e shkallës së parë Korçë, ju ka njohur të drejtën e përfitimit të pagës shtesë nga viti 2005 deri në 2010. Ata shprehen se do të qëndrojnë para bashkisë deri në marrjen e një përgjigje nga ana e institucioneve përkatëse. Imi drejtuar drejt bashkisë për parat tonë, na 2005-a gjetë e 2010-a, dhe pse nuk na i kanë dhënë, kemi fituar gjyqin dhe ata na thonë që nuk kemi fonde. E drejta jonë është që sot të marrin parat, jonë na thonë që nuk ka fonde. Ku janë lekët tona? Ne nuk po kërkojmë lekë tjerve, ne kërkojmë drejtën tonë me parat tona. Ju lutem na i thjeni parat. Kërkoj të drejtat e mia, për çështjen e parave që na marrë të gjumë 2005-ën deri 2010-ën, kemi njerëz të smur, me fëmi të vegjër, jemi me qira, edhe vetëm një person me 8000 lekë nuk kam se ç'i bëj familjes unë. Pastaj ju lutem bashkisë kooperative të Pogradecit për çështjen e këtyre parave që na janë mbajtur, një orë më parë na japin paratë se s'kemi nga ja nisi. Edhe kam ardhur këtu të kërkojmë të drejtën tonë. Kemi gjithë këto vite që po kërkojmë e s'po marrim gjë. Ne kemi të drejta tona, duam parat tona. Gjithashtu, ata na bënë me dije se kanë bërë disa herë kërkesën pranë bashkisë dhe në EI Albania, por deri tani nuk kanë marrë asnjë përgjigje.